Në këtë kull, më 22 qershor 1946, do të merte udh një ngjarje madhe, që në gjithë dugagjinin njihet si piknisja e kryengritjes antikomuniste në veri. Të nesër me nasa e dite, pas një incidenti që çoi në vrasjen e tre komunistëve, dolën në mal gjithë burrat e shoshit. Mbrëmjen e 22 qershorit, komunistët kishin rrethuar kullën e Bajraktarit. Në mëngjeserët, kishin dhënë urdhër me marr Bajraktarin e shoshit, Lulash Gjeloshin, edhe pse ai kishte kundështuar e ju kishtë thënë se ishte i sëmur. Vetëm tre muaj më pari kishin pushkatuar të birin, Gjeloshin, në Shkodër, bashk me Fretnic e Bashkimit Demokristian Shqiptar. Zia e kishte plakos kullën hierant dhe shpirtin e ti. Pasi e kishin hip në mushk, i shoqëruar edhe nga nipi i ti, Bek Delia. Zdihet se si në pyll ishin dëgjuar krisma e në ndretimin instiktiv të armëve nga të dy palët. Bek Delia e kishte mbrojtur Bajraktarin dhe rufeshëm kishte shti në ndretim të komunistëve. Pas pak sekondave, tre shoqëruesit partizan ishin të vdekur. Bek Delia, Trim Menam në ato anë, e kishte par vetë ngusht. E kishte zbritur pre mushke Bajraktarin e smur e i kishte thënë të merte malin. Vetë kishte gjet një vend të sigurt e i kishte nis fjal të atit, Deli Marashit. Kur ai kishte shkuar pran të birit, e kishte gjetë me shamin e kuqe lidh fort për bali zakon ky i malësorit, kur kishte hall të madh e ishte në prag të vdekjes. Ai e dinte se prej atij incidenti në pyll, fati tragjik do të shtrinte krahët në gjithë familjarët e të afërmit e Bajraktarit. GGZ Fusha është një prej pasardhësve të familjes së Bajraktarit të shoshit. Ai s'kishte lindë ende në kohën e kësaj ngjarje që pati pasojë të rënda për familjen e tij, por Gega është një rrëfimtar i Zotit për shkruesi i hollit çdo situate që ja kanë dëshmuar prindrit e tij. Si të ishte një rapsod virtuoz, Geka do të na rrëfejë plot emocion historinë e kryengritjes së parë antikomuniste, nisur prej burrave të kullës së tij e përkrah prej Paris kret dukagjinit atë qershor të vitit 1946. Për zonë e dukagjinit, tu e poshë parasysh, ordin e komunizmit e kishte shumë më urejtje, sepse dhe gjyze vetë të Fretnit, kishin skarua popullin, sa ta dishin se si zhvillohet komunizmi. Edhe bile kinë dhonë edhe besën shumë dukagjin si nuk bëna kur komunista, besën e Zotit. Tonë Shqipnia e kishë morë komunizmi, dukagjini ishë pa përzije me komunista. Pa përzjeqë. Edhe në akord, jo ka Shkodra komunizmin e, se Shkodra është lirë vë funit. Se me zeta në 1944 është lirë Shkodra. Ne në ardhë prej rrethit të rëpojës, brigatat. Kure morën vesh sa ka den komunizmi prej rrethit të rëpojës, që të në kushtërimin të në dukazinit Bajraktarit, e dzunë qafën e kulqit. Shale shosh, të plan, një ka e mërtur, dushmën, shlak, edhe u ban një frënd shumë i fort në qafën e kulqit. Aty kërisi pushka u ban luftimet ashpra në fakt, por moti shumë i kesë. Shi, stuhi, nuk më në përbaluën këta. U kalu një përmëra pa ta, u kalu një përma smali të ura në këtë, ta tërkëta u detyruar me lanë frontin. Erë në zonë frontin e dytë në qaftë agërit. Në qaftë agërit i në vëra dytë të planës. Në këtë kohë, erë në komunista të shoshë. Këta presona që duelin, ku una u dashti më u largu me dalë në malë. La urdhën e në rrëgjë, thot janë të falun, gjithë ata thot që kanë dalë, thot me liftua, thot janë të falun. Dërzënu, u dërzuhun, mileti. U dërzuhun edhe familja jonë. U dërzuhun. Bile, ai kushini Lulla Gjeloshi, e mërë Gjeloshin me veti, e shkon të në rrëgjë, se ishin pa ditun, thot, kom një djallë, thot, kom me shkollë. Ne ke i bënë falje, thot, nash këna vrash, këna pre, thot, veç këna dalë, thot, e tash na dhe ma shtinë punë këtë djallë, dikun i thotë këtë djallë, e ke i thotë që është sëtë sekretarë Spitalit Civil Shkodrës. Por me daj mirë, thotë. Po i thotë kë, po me gojë, po me zemër, jo. Jo pajtim me zemër.
Edhe kthehen, e bajnë sekretar spitalit civil. Shkoder, gjeloshin. Priorite, tash e priorite si kishin për komunizmin, me zi këtë kushin me pjetërn, e me faletnit kryun partin bashkimi demokrasion shqiptarë. Kjo zhbulua, këta më arrestuan, Enver Hoxha e purdhën direkt për gjelosh baraktojnë të ekzekutohet, arra një qela ka kanë prekorori përgjishë mushtarak, kur i ka denua. Këta i pushkatuan në zaltë kirit, Pjetër Delia u denua 30 jetë burg. Këta grupi i fretën, dhe më thonë shokët i ti u pushkatuan në zaltë kirit. Nane ati Mire Vuksonja e Orgjem, kur kanë shku, kanë gjithë ka i qiesi në grupë, bërshë si me kanë katërit do me turina, kur i kanë pushkatua. As mua vit me i parek me dorë, si kanë nanë. Atër Orgjës, ju më shmenja si mos më pajtu me ta pa një sluft me ta. Ish me punë me rogë shtetit ish Orgja, ish përgjiesi të riskave të dukazinit, ish me shkollë, ba shkollë në Itali. Tre muaj e gjysëm kishin kaluar prej mëngjesit të 4 marsit 1946, kur kishin pushkatuar në zaltë kirit Gjelosh Lulashin, atë Daniel Dajanin, atë Giovanni Faustin, atë Gjon Shlakun, Mark Qunin e Qerim Sadikun. Në familjen e baraktare të Shoshit, pushkatimi i djalit 20 vjeçar kishte shkaktuar tronditje e dhimbje dhe kishte theluar hendekun mes tyre e komunistëve besprerë. I ditë, mas një mujtë, me datën 22. Qershër, dalin me arrestue të gjithë ata kundërshtarë që jam urmen, janë verhojës së ndukazin, e me i futë marën, me urmën. Dalin atje me arrestue kundërshtarë që kishin kanë në malë, si ishba falja. Familit më të mjera që kishin, do më thonë, ma, si kishin kërdi si kishin autoritet në popull. Natën vinë rrëthojnë shpinë të anë, me datën 22. Gjemal Selimi bjenë me marrë lëk vojvodën, lëk vuksanin e pepsumet. Gjemal Selimi vetë, personalisht. Latë tjertë aty rrëthëm. Kur ka dalë drita në nadje, më hapë dhere arshpis, kur ka dalë i kanë gjithë në kërvet, policinë. Mërzia si ishë për djallin, si ishë pushkatu e gjanat dhe më thanë, o të merruar o bënia. E dhe pritë kesit më në kesit, jo mirë prej të në. Thot, kënë orë në marë baraktarin, më në qitë baraktarin, dhe laj gjysh jemë, thot, baraktarin, është të smurë, thot. Thot, në da du të me marë, në të të qojmë seksion, këtë është njëzit. Po, pa është të smurë, thot. Në mushkë, thot, anë visja, si doni, thot, po, me marë, duhet, se zbanë. Në gjyshje besedën me kushejt vetë me Luar Gjeloshin. Thot, për shtërgo me për shkaj, thot. Si të munem, thot. Por në vis nuk rrit, nuk hipin vis, thot. Me marë me shkojnë vis ta, në burg. Moshku në kam, për shkojnë moshku. Mirë, thot në rëpt. Thot, be ka migën shkoju, se i ka pathirë migë. Kushejt kishë për i thërke migë, se nështu i ka pathirë. I thërshin të në rëpt migë. Me mishën, thot, babës vetë për shkojo. Në burg, thot, nuk e lanë smurë. Po ade, ku në thot, në të dikush, thot, në burg nuk rëkë, thot, i smurë, thot, unë nuk vitë e shpja për ata. I thot, babësëm, atër në vetë, i thot, zëfa i thot, në tash, po njësëm me mishën, unë në mujësha nuk e dërzhej në burg, pe e marrë me prut e shpja. Në kjofë se ban gjanë, thotë, se në nëllë gjanë, thotë, dalethrasje, thotë. Mirë, thotë, kë. Nisën këta. Gjemali, unë nëse, pa u punë, nëse a ishë. Ka u shkonë, i kënë marë vërallë dhe valinë, u arke kësë e robet atë allë, tre fishë. Ka marë dhe thotë, në. Ta është, se si nëllë dhe atë me Gjemali me legë vëjvodën, veç bani pushka atje tau atje poshtë, në pëllë. Këta kur në krisi pushka, këta partizant, këtu e në pushë për i këtune. Automatik. Në kanë mashina me 72 fishek. Kullarë që në kanë kullarë qëtu. Për kur këtu e në pushë, kjo a gjenja ma tërë për i së kishbesa se shpej vrasin. Fil aty.
Ja, u ka vënë tik njëjtë, tik njëjtë, tik njëjtë, i ka vënë atë tre, aty. E ka ullë lullashin për i mushkut, e i ka thënë mirë, tash ku të mundesh, më është të rihua, nuk kom qa me të bëma tash tjetër, vesh mërmalin. I smur bëllë me zimecaj. Ka dalë e ka thirë babësame, i ka thënë, ik një kushtë muni. Ka me i, ka dërgëra fëmi, e me lanë të natë pasioni. Kushini, ko kërkola, atër thotë, unë nuk i ko me lanë shpinë, thotë, me djegë. E vinë me djegë shpinë, thotë, unë se lanë shpinë, mo djegë. Lej, thotë, nërë shpinë, tash se ka pas, punë e shpinë, se pasionisë. Nuk e lanë, thotë, shpinë. Ne e nëve dy agjat e mi, edhe një klushi, një bjetë, edhe fjallë të vënojnë. Jam rënjë brigata atërë, për i këtë shnjëzit. Fojësat, krisi pushka. Si u vërën matje në pëllë, erdhen fojësat, aty u vërën dhe kokri aty, ata atërë morën baktin, se ishin 300 bakti. Nuk o kanë shpi maratën tela Shkodrës në qafë mënin, si thonë ana, shpi maratë së kanë me punë kërajt, ha? Atërës ka pas korupcion, ka pas vetëm shikdoret. Kanë pas 1.120 koshere blet, kanë pas 1.300 bakti tima. Kanë pas 12 pensje. Plus atër lopë, mështjere, gjane, pasunit tjetëre. Ata i futën flakën në shpis, jerevijavet, konakut e në bjesh, dizin 7 jerevija, e kullën 2 ketesh, e kullën tjetër 3 ketesh, tona i kanë djekë për të rjorë. Mos me pas kush vje mamë ta. Mos me të lanë stereh me hinë të ma. Me t'i kryo kushtet që mos vish ma. I kanë djekës. Ta jenë të kanë stërvitur për poshtërsina. Morën malin këta, grafëmi morën rrugën e kaluën lumin e shku në dullën për mi, bërra kështat jenë maja atje, grafëmi, fëmin dikush përdojt e dikon qafë, ka dy fëmin dikush shpin dikush përdojt, e së më në qëshin. E në nëme përshamë kështë, djallin 5 vjeqë e tjetën e kështë 2 vjeqë në qafë e tjetën në shpin, o zëtë dërmanë. Dullën atje, kanë shku ishit dyher atë natë, më ka thënë nana dyher, kanë ardhë ishit natën atë natë atje në bjeshkë. Në një 3-4 ditë atje, mas 4 ditë së mëne përbaloshin ma, se ishin dhe fëmija, maroshin unit e i qojnë fjallë kërë plakut, dhe në modë dërzdua. Pjene i me rajin lumë, pjene i me delë të shpija, i dërzën këtë dërshnjëzit. I marë në të grafëmi, a ty në Shkodër e i qojnë shpit pasha i vendberat. A ty u bashkun prej tënë malsis, atër, tënë shpija të emlojat, Nikat e të mërturit e të shalë se u bërë, u mështisë sa zoni njërës të ndërnumë atë e halë, e pa bukë, e pa në vujtë e si aty, si me kanë baktijë, si me kanë njërës. Rëpë të në malë, të i luftua. U bërë një qëtë e malë atër duka zinë si dëmë dhënë prej nikajve të prej shalët, të prej shoshit, të prej dushmanit, të prej shlakut, të prej mërturit, të u bërë i qëtë prej 80 sa veqë bashkë, të ndjelë më qas Edhe këta bëjnë menim e lidhen me postripen, lidhen me pukën, e bëjnë menim me sy, derin të nënë, në të farohën tonë, mësë me pushuë. Kundra komunizmit. Mirë po postripa u gutë, sa u përgatit dhe këshin lanë datën, jo me ra me datën 7-7 postripa, por e këshin lanë me ra, masit bëjnë përgatit, masit lidhen grupet me shoshuesin, e me ra të organizuëm. I ra postripa, ku i ra postripa, kështë jetë ju agresu, allo shumë, shumë atër këta u përqonë, se dështoj plani. Dështoj plani. Ta të ku dështoj plani, këta rëpët e mi, për mësë me marë, mi letin, se dikush të thënë ke posimi Kostajnë, për Jugoslavi shmirë me, Tito e shmirë me në Verhojën atërë. Nuk unë kalush një skufinin, me i se i këthy e keky. Edhe Greku prap nuk u kaluke, zgjall. Tu i një atër debatet e... Këtyne luftarëve, ta familja ju, në thënë, në nuk do në me marrë konë qafë, në e në ka dohë në ta shprej jush. Në nuk do, asë nuk do të rastoj ma dhejnë, me dalë për i këti venit, në ose vëritë në malit të tonë, ose nuk i kumë për i këti venit. Edhe u dohën si grupë ta. Gjën pepe, prak pepe, lullash take, burat e, do më thënë, si ishin Shoshnjan, Kumore, Dashamir, u dohën për i qërë si ishin të ardhën për i bajragëve tjerë. Mirë po, atër familja ju në dohën për i këtyne, sepse Erdhë puna të uju zbe. Këta ishin venosën mësë më dërzu, me thëmë dretën. Veç pa dalë drita, brigatë sulmose e ka rrëthua me venin. Djali është zinë marë ku ikë prej kukësit kënë ushtuar,
Roje ka ruë këta natën, mos me fjetë, kur ndalë dritë, s'ka një krizma. Kur ka veritue, i ka pa ushtarë, të i lëvizën e për quba. Ka shku vëra, po ka thonë të një të zenëmi, se ishë zenëmi në zonë, ta kishë imnu, tha do kungu i me zi, tha dikush ka harë në do pange, dikush si malit ma, si malit. Ka thonë janë rrëthun të katërnët me partizën. Beka ka kështu përmenë zenëmi të ka dalë në livatë, u ka dalë sekunda, u ka dalë ma shpinët. Ka dalë rrëthimit. Ka kërë, atë ka në arthila, se pas ka papa ushtori këtë zinin, kur rrëthu si iku, rrëthë zenëmi, e pas ka papa se dikush levizi, e pas ka parë me pushë nëjtë mas ti. E laj, kur u këtë këmë shku ku kënë vend, si kënë vendë roje, ja ka në shëshojt pushë, titin. Aty. U vranë të zenëmi atër, Mark Delia e Kolmara shi. Ata e vëra shkretë që zëtën ka harnojnë do pangë, në kënë të zenëmi, po mush po asitë në vëra. Jënë vëra të zenëmi. 6 satë luftime. 6 satë e kanë këshu një dozëm plonë, se këta sukarat, men me s'këshu satë, për një dozëm kanë marrë vesh kur s'i doj pushka, kur davu. 6 orë. 6 orë luft. Më ka thënë baba, tha kanë qitë bumetimit. Bumetimit. Me ba mjegull, me njimet kap gjallë. Veshkar dhe a i temë, tha, në ki thonë, tha, kjo djali, një pi gjini, në kjo është të qesin bu me timit, hinë me në kap gjallë, kini me marri, kini me dalë, se në kapin tënë vez gjallë. E kjo i këpër i ushtë të jetë kjo, e ditë kje. Këna lëtu o venin, tha, këna dalë, jena bo një tëra, katër bashkë një venë, tha, tjerë se shdishim a e në vëra, a qa ban, a si janë ban, bo, ta shdishim se kush u vratu zermi. Kishim vëllan, tha, kire, tha, kishim marrë dhatë natë aty. Ta shpo vje vla këto pëzja pëtrullat të pje pushkatojnë edhe ata, jenë që për e tyte ka shko kanë rakirë. Kanë marrë dhe vlaën në agentem, urë në ishë mëse me dalë, kur kushën bjesh me verua? Me rëthua kërojet, se ishin koqak të malit, gjithkun. Me rëthua kërojet e kur vinë me pjuj, me i vëra, me i ekzekutua. Këna dalë pra vërat kirë, tha, pike shuj për të në qakua dy neja, tha se ishëm shkru më gojt e varru e si të gjakun e kështë e lidhë, shkjo e këmishon, tha lidhë dorë një fjerë. Vesh ka krisë ashta, tha. Ashta. Kur tha 30 partizën, tha me 30 automatikë ndorë. I këna po, tha ka vinë, vërë prejnësh. Na këna ik, tha, vlavë në Delia, si nuk pat kanë bolëza, s'ka ik ka si hapë. A i në ka pështu tonëve, tha. S'ka ik keqë, këllë ma ta, e ata më këta. Ka hi poshtë atër, për i pru aty, e kanë shku masti, këta kanë kaluë atër, vërç një shim luftën, ta ka bon, ta se na këna i këta. Ka nëra ka hi një shpelë kjo atje, jësos në dhe fishe, këta ata si të granatën e asit në mene, ka pjellë kjo asit i jashtë, ku duhet me kësirë kjo e vërra, ata i ranë tjërë të e vërra në këta, vërra në oficirë, e këtë dyën vërra aty, të shpelë. Bek atër, për e aty, hitë, unis, më shku më ranë këdrësh njërzit të komanda mu vërra me ta, se pra mu vërra në të nërëpt. Qa më duhet vetja gjallë? Ku në shtu ka qafë e ashtë, sa të jetur një venit me shkomëra për mi pepe, me shkomëra në këdrësh njëzit ku ishë komanda, në hasë edhe një prit tjetë aty, jënë gjuhë nër vetja lejësat aty, i ka vëra një dy aty. Zini u dopër, robet kjo ushtari, e ratë, shkoj me piju të kërë një shkjathi, të thonë malëshoshit, ishë kanë kërë një rathua, më kalan ushtari, tha me piju, tha, ishë kanë ushtari, tha aty, tha më kalan, dhej kom piju. Kur kom piju, tha e më qua, ma ka në tik pushk, dhe ma thej dorën. Kom i këvrap, tha kërëm, i shkan tha i lisë, aty tha i qubahit, ata tha jërë, erdhen vrap ma zhjaku, ta uhina në qubi, ishkë me dili vadhi, tha quba, u futa në qubi tohejt, aty tha, ata erdhen ka, unë tha kaluen poshtë, për i shpejtësia, tha u këtheva mëra, pa unë, pështoj pe vëra. I dit, veç i dit e nesh 4 erë, me datë 22, me 22 ushtë, veç i dit, 4 herë i dit, jenë nesh. E gjithë vera e vitit 1926 për burat e shoshit ishte luft kundër komunizmit. Brigadët e ndjekjes i kërkonin gjithkund, por luftëtarët antikomunist ishin organizuar shumë mirë e po bënin qëndres. Edhe vjeshta vijoi po njësoj për ta. Me 22, qeshër, e deri me 20 nënër, kanë ne i malit të luftuar. Tu i liftua, tu i vëra, se ishte ta mu. Sikur të ishin kënë shqiptarë, sikur ka kënë dukazini, shuale e shurës, jenikajt e mërëturje, dushmën e të plane, shlake, balokët e dukazinit,
komunizmi Shqipnis kënaj dekik. Tishin kanë Shqipnia si kur ka kanë zona jonë. Edhe puks. Nuk i kena thonë mirë se vjetere si të kurna. Fyte, mytë me ta, buk, pa, buk. Me arme, pa arme. Na nuk kena pajtu kur me pushtuosin. Na këta i thonë shlirim, po këtu s'ka kanë shlirim. Tu ka kanë pushtim. Pushtim, idejet e pushtim, ekonomiet e pushtim gjithkohit. Kur duhet falja, e banë menim ata dykushnit delimarës e lërgjë e lëshi, pëdërzohëna, nuk më një lamë këta djelë moqarë, këta erë prugash, një ta që kanë pështu dhe një tash. Kishë le ideal e la shtatë zonë kërkola, kishë le ideal, tha thënë që një bile një ideal në kale, në shtatë për në pështu hisja. Tha e la në parë këtë samës, kur u vëra. E kale dy mojë mëra pa, mas janë vëra i ati. Një këtë pali që u vëra në buën, pali kokri. Ditë e dërzimit në lotaj, tri ditë besë, si fjalla. Po këta së ma ishin fjallë. Edhe e nda më vajgjën në qafën e thermes. Baba jeme, kushete, vajgjat e nda me ta, në haladu me ta. A i thar, ishë, kishtë thonë zbjën dojtë në kur pa vravetin. Majke jalti i tha me vravetin, gjithmonë e majke, dy jalti e majke, tha njën e majke gjithmonë me vravetin. Jë nda në qafën e thermes, këta kanë shku më dërzua, këj ka i përpjet bjeshkës, me këput bjeshkët. Kjo Gjemal Selimi pas ka paman urdhën si dzehet për mi lotaj, bëmët shtetratim për mi lotaj, kush dhvinë poshtë, mëra më dërzhua, mësë i bëni pushkë. I dhvinë do kush marë poshtë, më dërzhua, mësë i bëni pushkë. Kush dhvinë për pjetë, me kalua ka ju, ekzekutën je. Gjemal Selimi, një komunist për i malësi e smale, një komunist, një diktator, një gjelat, gjelat, Një njeri i pa njeri i pa karakter, edhe me kartabjant, me drejt, me të pushkatu o pa gjysh. Ja këtë anë e mërë hurda. A kësë kështë të vojë, ishë për gjysh kë. E kështë në gjep. Kartabjant i kanë thonë ka pa gjithë dokument kë. Njeri i ekzekutuash. Gjelat. Si me ta thonë tash marë shqip. Ta shohë gjatë u i gjithë për pjetë. Dy pushkë më ka thonë babe, dy altia kishe dy pushkë edhe qantën me roba për dimën ngarkuat edhe ka gjitet e i mërzitu nda me rope, vërat të në tjerë si ishin vëra, kjo e tërmet në mlive të me. Kure kanë po ka gjitet, për pjetë, ja kanë nua, se kanë gjuë pushkë pak, atër kanë gjuë me bërshëri. Kjo në befarsi e ka ka plumi, ka thujë dorë një djathë. Ka hje kaltin për i gjepit gjakese, i ka ravetit në grëpë fytit në pistoletë. Mos më rëndur gjelat dhe tha thënë ke unë, hejë dhe më shkomit, vras vetin, ndurë të një zbjekur. I vanosën, mos më rëndur të një kur, me marra kënë ta. Kure kanë marre, kanë loa, kanë godit, me dy zemra, ishë kanë, dhe më thënë, njeri veçantë. Njeri shumë i veçantë. E, dhe ishë thotë, dhe Gjemal Selimi, po i patë ndërzuë, familia jo në pushtë. Kur shkon fjalla? Jena kanë në borë, më tha, të lëshë marë ku i lotë, të më tha, baba, tha, kur, kar, lajmi. Vjen tha Gjemal Selimi, tha baraktar, urnë tha i tha, ne murmen e di që kua nëllë. Tha tha sot, ne kua nëllë i punë e keshje, që kua nëllë, tha i tha. Begdelin tha me pa mujtë e kishtë e pin ujë, por sot se kom dosh, ka bo reklama vetit a i tash. E është nesh një potrull, në bjeshke i kanë vëra. I po abes, tha i tha kë. Lash gjeloshin. Atër s'kishim që bëjmë, tha baba, se kim dërzhu pusht. Në ti përshim pusht e ndohës, tha kur shëtë zëtën e si murin ma, po vratë kështë jetur me ta aty, prep. Ta shëta i tha baraktuar, mërë, qëtë e shpia, vërëse, këtë rritit bes. A i se regull bes, a i shëllonë, në dërzhënu, a kupto. E kanë marë, e kanë vërës, mas tri ditsh, i kanë marë, i kanë ullë shkoder, në burgut madhë. Pas tre ditëve të mortit, nëntë burat e mbetur gjallë nga familja e baraktarit do të përfundoni në burg. Delimonashi, Lulash Gjeloshi, Zevdelia, Qundelia, Marashdelia, Ded Lulashi, Gjin Marku, Gjon Marku, Pjetër Marku, edhe i marrin e qojnë në burgu Shkodrës tanë, edhe këta denuhen, dy plesh denuhen ka i sine i vetë, Këta tjerë, dikush 10, dikush 5, si mas 5 ditë gjukatës. Tre djelë ju kënë vratë Delimonashit, e ju kënë vratë Vilaj, e ju kënë
varroni pe djale, domethën ishte më masakër nda, masakër.